Ata i cili është kryeplaku i zonës së Kelmendit, atje ku ka bërë uljen e detyruar ky avion i vogël, për cilin nuk ka shumë informacion, pra kolegu senat Nikshi që nuk di të thotë ende nëse nga ishte nisur dhe ku po shkonte, ndoshta këtë mund ta di zoti Vata. Përshëndetje, zoti Vata, jemi live në News 24. Përshëndetje. Keni ju informacion, çfarë dini ju për këtë ngjarje? Po, kam informacion. Po? Mora informacionin nga banorët e lagjës dhe kryesisht nga bariut, si kam thënë, në shesh pa me sa aty afër nuk ka pas njeri, sa se jasë fushë të livallë nuk ka shpia krejtase. Pa? Ky ka ardhe rrëthorës nanë pa qere, këtë qatim exakt nuk dhije si se ka shumë. Ashtë ullë, në këtë livallë në ka të jeson Velipoj, lagjët Velipoj, kanë pushu në gjithë ore ta nështë edhe ma shumë, edhe kanë tentu më u rikëthyre nga kanarë. Pa? Mas 300 metrë duke se ka pëtune defekt dhe ka ardhe ashtë nesh për do pëm dhe do garë dhe si dajnë shëtit për pronave të shakarve të dhe ka ranë në një vjeval. Pa një e si tip i kriz me të madhe se me kanë si pun granate që kanë një e ka bëndër të të. Pa? E dhe i pari, si ma se saj ka ardhë i qëban që kanë ullëtu afer atyre, kanë ardhë dhe të lagjët, kanë pa e dhe njërës aty, po ata ju kanë folle, nuk i kanë lanë mua fua. Po e këta kanë menu se më sen policisa gjë dhe nuk kanë këntu mua fua, kërë kanë fa nuk ka folë shqip dikush. Dy veta kanë që në avion? Qëfar thonë banorët, dy veta kanë që në avion? Kështu e përshisht, exakt nuk dhije se që kanë lanë mua fua, po dy veta duket. Po dikush i ka folur shqip, kush? Pra një nga antarët e bordit, të avionit? 3-4 vetë mundet me pakenë, se të shë ka ardhë i fërishtrati i ka marrë ata dhe ka një ikën të në vetë. 3-4 veta, dyshohet se kanë qënë brënda në avion? Brënda ka ardhë i fërishtrati, nuk bjetë e këzak shta ka pasë, po që i kanë po këtarë në parë një prej lakë, jo, e kutoj, po kur i kanë folur shqip, djetë se qëfar i kanë thonë? Qëfar është dëgjuar ti kanë thonë, kur kanë folur shqip? E kuptoj, pas taj ka ardhur një fuaristrat dhe i ka marrë. Po, kështu thonjë ta që i kanë pa. Banorët, a ju kanë thënë banorët se sa kanë qëndruar për të pushuar këta njerës, për të ringritur në ajër pas taj dhe për të pësuar defektin që pësuan? Sa kanë qëndruar në zonë? A të si gjysorët, si mas ta që i kanë pa, thonjë kanë e gjysorët, atë kura ullët dhe që janë njështë, që janë ngritë prapë, po ka të defekt atë në. Në këtë gjysorë, qëfar kanë bërë ato? Kanë dalë nga avioni, kanë shëtitur në përzonë, apo kanë qëndruar brënda në avion? Po, janë kanë larkë, në atë moment janë kanë shumë larkë, janë kanë të shpia të ullëshu baktin 1 km sabëtëm, që kanë pa prej kutrullë. Pra, banorët nga larkësia kanë parë vetëm një avion që është ullur dhe ka qëndruar për gjysë mora, apo jo? Po, është ngritë munis prapë, nuk të në karë. Po? Po, ka pësu defekt dhe kara këtu që janë eshte teme për të parcet në gardhe që dojnë shëfite e parcelleve të përnë dhe shatarët edhe është këtu në level se këtu afer të jamën. Ne kuptoj, po këtu fuori stradën, kush me ndoni se i njoftoj? Që erdi i mori? Kush do me ditë kështë kush i ka njoftua? A ka informacion nëse gjithmonë e dini, ndoshta keni pyetur, a nuk e di ka pasur në dojnë bashkë bisedim tjetër, ma thoni ju këtë, nga ishte njësur avioni dhe ku po shkonte, nëse e keni këtë informacion? Ku me i marë këto në informacionit, s'ka nuk e di. Po jo, ndoshta nga dojnë bashkë bisedim i mund shumë, apo s'ka patur, ka patur? Të vinë e kanarë faktikisht të të ndërës, edhe me të parashutat private, ka që kanë turistat e kanë zbrit në për livalë lëndinat e bukret të tanë, edhe të tanë nështë kanë menu sa është turista që kanë në tjetë. Êshtë dëgjuar të flitet ndojnë gjuhe huaj, apo jo? Jo, jo, një që u ka fole që u ka thënë këti bariut edhe do të plazës e të që kanë ardhë, prapja 3-4 vetë tjerë, nuk i kanë lanë mua fuë dhe i kanë marë me i makinë dhe kanë i. Po ju jeni aty tani në vëndgjarja? Po, po, këto jam unë një 50 metra afer, jam të prit policinë e këta qytetit. E shikoni avionin, do me thënë? Po, po, këtu jam unë. Ka shenja identifikuse avionit, qëfar shikoni të ledzohet në trupin e ti? Nuk shofim gjahë, nuk jene të afruat, aty afer. Po, kush nuk ju lejon të afroheni? Policia s'ka ardhur, apo jo? Po, s'ka ardhur ato ma prapër, ata. Po, kush nuk ju lejon të afroheni, e kam fjallën? Po, s'dum në mërë më afroheni. A, ju nuk doni të afroheni, e kuptoj. E kuptoj. Personat që ndodheshin në avion janë të plagosur nga i sa mund të keni informacion, nga i sa kanë parë banorë. Nuk din gjahë, se i kanë marë në makinë dhe kanë ikë.
E kuptoj. Mirë, ju falenderoj për këtë komunikim që patëm së bashku. Asgjë. Ishte Kryeplaku i zonës së Kelmendit, zoti Vata, i cili pohon se sipas dëshmitarëve okular, banorëve të kësaj zone ndonë se në largësi, ata kanë parë këtë avion të ulej në jo në këtë zonë, por në një tjetër zonë, ka qëndruar për gati 30 minuta. Mund të kenë qenë turist brenda, por kjo nuk konfirmohet, pra kanë dashur ndoshta të vizitojnë zonën, ka qëndruar, ajo që dihet e sigurt është që kanë qëndruar 30 minuta, janë ngritur prapë në ajër dhe befas kanë pësuar një defekt dhe janë ulur në këtë vend që shikoni ju përmes këtyre fotove. Një foristrat ka ardhur për të marrë personat që ndodheshin në bord, nuk dihet nëse kanë qenë dy apo më shumë, nuk dihet nëse mes tyre ka patur shtetas të huaj apo jo. Ajo që dihet është se është dëgjuar në shqip dikush t'i ketë thënë banorëve të zonës që ndroni larg, mosu afroni këtu. Më pas ka ardhur një foristrat që nuk dihet se kush e ka njoftuar të mbërri atje, ka marrë brenda nga bordi avionit personat që ndodheshin për t'i transportuar nuk dihet se ku. Ndërkohë avioni i vogël ndodhet ende në vendngjarje, ende në këtë zonë që shikoni në foto në ekran, po pritet mbërritja e ardhjes, po pritet mbërritja e policisë. Sipas Kryeplakut, ai dhe të tjerët nuk duan vetë afrohen për të parë më shumë, ndoshta edhe në brendësitë të avionit, sepse janë duke pritur policinë. Kaq dihet për këtë ngjarje.